Autoritetet gjermane arrestuan personin që dyshohet se kreu sulmin me thik në qytetin gjerman të Solingenit, që la të vdekur 3 vetë dhe plagosit 8 të tjerë. Ai është një 26 vjeçar sirian, than autoritetet mëngjesin e të dielës. I dyshuar ju dorëzua dhe pranoi krimin, njoftoi policia dhe prokurorët e Düsseldorfit në një deklaratë të përbashkët. Përfshirja e këtij personi aktualisht është në hetim intensiv, than ata. Detajet japin një pamje disimë të plot të një rrëfimi vonë të shtunën nga një zyrtar shtetëror, i cili njoftoi në televizionin gjerman arrestimin e personit që autoritetet kishin kërkuar në 24 orë që pas sulmit. Ngjarja e rënd për të cilin grupi i Shteti Islamik mori përgjegjësinë ndodhi të premte në mbrëmje në një festival për të shënuar historinë 650 vjeçare të qytetit. Der Spiegel, duke cituar burime të paidentifikuara të sigurisë, njoftoi se rrobat e të dyshuarit ishin lyer me gjak. Shteti Islamik e përshkroi njeriu që kreu sulmin si një ushtar të ISIS në një deklaratë në llogarinë e tij në rrjetet sociale. Ai e kreu sulmin në shenjë hakmarrje për muslimanët në Palestinë dhe kudo. Kancelari i Gjermanisë Olaf Scholz kishte kërkuar kapjen dhe ndëshkimin e autorit të ngjarjes së rënd që tronditi Gjermaninë.